Shtetit një dëm të konsiderueshëm ekonomik. Prokuroria e Tiranës ka zbardhur skemën mashtruese e cila dyshohet se ishte vënë në zbatim prej 3 muajsh, madje në përgjime një prej të ndaluarve i kërkonte të birit që të diqte materialet. Të paktën për 3 muajt e fundit, operatorët e transportit publik të linjave kryesore në kryeqytet kanë operuar me bileta të falsifikuara, duke përfituar të ardhura të konsiderueshme dhe duke shkaktuar një dëm të rënd ekonomik. Prokuroria e Tiranës ka mundur të zbardhë skemën që vuri në pranga administratorët kryesor të linjave urbane të kryeqytetit, që akuzohen për fshehje të ardhurash dhe falsifikim të letrave me vlerë. Ka qenë inspektorët e tatimeve që kanë konstatuar fillimisht shkeljen, duke referuar policisë. Tatimorët kanë kryer një kontroll në linjat urbane, pasi nga shtypshkronja e letrave me vlerë ishin vënë në dijeni se biletat që përdoreshin në këto linja nuk prodhoheshin nga kjo shtypshkronjë. Me njëherë janë sekuestruar disa nga bloqet e biletave të udhëtarëve, të cilat janë dërguar shtypshkronjës për ekspertim, ku ka rezultuar se biletat nuk janë të njëjta të prodhuara nga shtypshkronja e letrave me vlerë. Ato ndryshonin në konfiguracion, ngjyrën e letrës së përdorur, por kishin të njëjtur numër serie me biletat që janë marrë nga punojësit e këtyre shoqërive në drejtorinë e tatimeve. Prokuroria ka vënë në përgjim dhe numrat telefonik të administratorëve të këtyre kompanive dhe nga interceptimi i tyre ka rezultuar se pronari i firmës Ferlut, Ferdinand Ibrahimi, komunikonte me djalin e tij shtetasin Anastas Ibrahimi në lidhje me disa dokumenta që donin t'i digjnin, pasi policia kishte shkuar në banesë dhe kërkonte që Ibrahimi të paraqitej në polici. Në këto momente djali i tij Anastas ka marrë dokumente të dyshuara të falsifikuara dhe ka tentuar të largohet, por është ndaluar nga policia, e cila ka gjetur në automatin e tij tip Maserat 105.000 bileta të dyshuara të falsifikuara, si dhe mandat arkëtimi të cilat u sekuestruan. Policia ka arrestuar 8 persona, të cilët pritet të dalin të premte në gjykatë për vlerësimin e masës së sigurisë. Rasul Miklaev, 34 vjeçari çeçen i kërkuar nga Rusia për pjesëmarrje në organizatën terroriste të Shtetit Islamik, kërkon që të mos ekstradohet. Në seancën ku do të shurtojë kërkesa e Moskës në gjykatën e Durrësit, ai tha se atje do ta vrasin. Gjykata i caktoi një avokat kryesisht dhe vendosi që seanca e radhës për ta shtuquajturin terroristi Mehmet apo Diego Maradona të mbahet më 10 shtator. Mos më deportoni në Rusi, pasi atje do të më vrasin. Me këtë kërkesë u drejtua Rasul Miklaev gjykatës së Durrësit që më 10 shtator do të nisë shurtimin e kërkesës së Rusisë për ta ekstraduar. 34 vjeçari banues në Çeçeni akuzohet nga Moska për pjesëmarrje në organizatë terroriste, specifikisht Shtetin Islamik, por ai vetë mohon këtë akuzë. Më herët kur u vu në pranga, ai kishte deklaruar se kishte krijuar një organizatë në ndihmë të viktimave të luftës në Siri dhe nuk ishte terrorist. Në seancë, Miklaev kërkoi të mbrohet nga avokat kryesisht, pasi theksoi se nuk ka mundësi për ta paguar, edhe pse shfaqet skepticizëm, ndërsa në dispozicioni është vënë edhe një përkthyese. Në këto kushte dhe në mungesë të argumentuar të përfaqësuesit të prokurorisë, gjyqtari Paulin Cera e shtyu seancën duke i dhënë kohë mbrojtjes të njihet me akuzat dhe dosjen e 34 vjeçarit. I dyshuari për terrorizëm u arrestua në qendrën e mbyllur të emigrantëve të palishëm në Karrec të Vorës nga drejtoria e antiterrorit, si pjesë e grupimit terrorist të Jaish al-Muhaxhirin al-Ansar, pjesë e Shtetit Islamik ISIS. Ai ka hyrë në Shqipëri në verën e 2018 dhe për rreth 11 muaj ka qëndruar në qendrën e Karrecit, ku u shtir si person që nuk fliste e dëgjonte, ndërsa prezantohej si Diego Maradona. Por këto sjellje të çuditshme kishin ngjallur dyshimet e autoritetet, që më pas zbuluan se në fakt bëhej fjalë për një person në kërkim. Shpërtimi i gazit në karburantin Ecoil në Lezhë, ku pasiguria rezultoi se ishte certifikuar nga Inspektoriati Shtetëror Teknik dhe Industrial, ngriti shumë pikë pyetje, por veçanës erët ka pasur edhe një akt që mund të cilësohet heroizmi i një punonjësi. Nikolim Prenga, i që mbeti plagosur më rënd, nxori nga makina 2 fëmijët që ishin në mesin e 7 plagosurve. Pasiguria certifikuar nga ishti në karburantin Ecoil në superstradën Lezhë-Laç përpaks solli një tragjedi ndërsa la të plagosur 7 persona, por punojësi që mbeti i plagosur më rënd bëri një akt heroizmi mbrëmjen e së shtunës. Nikolim Prenga shpëtoi 2 fëmijët e çiftit që ndodheshin në makinën që po furnizohej me gaz në kohën e shpërtimit, ndaj edhe pse i dëmtuar rënd të atit nga spitali ku po trajtohet.
i është shprehur se nuk është pishman edhe sikur t'i kushtoj jetën. Edhe po të vdes, unë nuk jam marak se kam shpëtuar dytën. I ka gjerë makina? Po e ka gjerë nga makina, i ka larguar. 40 vjeçari pësoi djegje në 40% të trupit dhe ndodhet i shtruar në qendrën universitare Nën Tereza në gjendje të rëndë. Në familjen e tij në Llan të Lezhës janë në pritje të lajmeve nga spitali. Djali më ka thënë një djeg. Ka plas bombla në djeg, ka dhënë një shkëndijë të vogël në shtet. Në gjendje të rëndë mbetet në spitale dhe Bardhok Bushati që ndodhej në makinën që shpërtheu në flak ndërsa po furnizohej. Dyshimet janë se shkak për shpërthimin u bë një defekt në sistemin e gazit dhe një shkëndijë e shkaktuar nga ndezja e gjeneratorit pas ndërprerjes së energjisë. Ngjarja e rëndë nga ana tjetër vuri në dyshim sigurinë e karburanteve të inspektuara nga Inspektoriati Shtetëror Teknik dhe Industrial, një institucion nën varësi të ministres Belinda Balluku, që e kishte certifikuar vetëm 4 muaj më parë. Automjetet e shqiptarëve po dëmtohen çdo ditë më shumë nga karburanti pa cilësi, edhe pse renditemi mes vendeve më të shtrenjta në rajon, dëmtimi i automjeteve prej naftës së keqe po krijon kostoshtesë për pronarët. Nga kontrollet e kryera në 2 muaj, problematik ka rezultuar një element që ndikon drejt për drejt në motor dhe në qarkullimin e automjeteve. Nafta pa cilësi po shkatërron automjetet e shqiptarëve. Nga kontrollet e realizuara në aksionin anti-informalitet janë zbuluar disa elementë mbi normat e lejuara me ligj. Sipas drejtorit të inspektimit të gazit dhe karburanteve në Inspektoratin Shtetëror Teknik dhe Industrial, karburanti i keq shkakton dëm në motor dhe në qarkullimin e automjeteve. Patjetër që tek automjetet do krijonte probleme, sepse 2 tregues kryesor që janë numri i cetanit dhe indeksi i cetanit, të cilët lidhen me momentin e ndezjes dhe me fuqinë e automjetit, patjetër që do kishte probleme në lëvizjen e automjeteve. Që prej nisjes së aksionit në vend janë konstatuar 12 subjekte me shkelje, ndërsa janë bllokuar disa qindra ton nafte solar jashtë standardeve. Si 550 ton gazoil në rezervuarin G46 ka rezultuar me shmangje dhe gjithsej sasia e bllokuar e gjetur me shmangje të cilësisë të treguesve cilësor është në sasinë 64.922 litra solar, e cila është bllokuar. Gjithashtu janë vazhduar dhe vazhdojnë procedurat në zinxhirin e kontrollit të gjithë subjekteve furnitore. Ekspertët shohin me shqetësim edhe faktin se në vendin tonë prodhimi vendas përzihet me benzinën që tregtohet në pikat e karburanteve. Prishja e cilësisë vjen nga përzierja e naftës bruto me komponentë të tjerë si mazuti apo solari. Disa drejtori institucionesh në Shkodër në varësi direkte nga qeveria kanë paraqitur dorëheqjet pa u mbushur ende 24 orë nga urdhri dhënë nga kryeministri Edi Rama. Një ditë pas debateve të forta në kryesinë e Partisë Socialiste mes kryeministrit Rama dhe ish të deleguarit për qarkun e Shkodrës Ditmir Bushati, ministria për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiropali i shmangu përgjigjet, ndërsa shtoi se Partia Socialiste nuk vendos për shkarkimet, por për parimet. Një ditë pas urdhrit të kryeministrit Rama, drejtorët meshkujt të institucioneve në varësi të qeverisë në Shkodër kanë paraqitur dorëheqjet. Ky veprim nuk do të thotë se ata largohen përfundimisht nga administrata, pasi siç u vendos në kryesinë e Partisë Socialiste të mërkurën, kjo do të jetë faza e parë që i hap rrugë procesit të rivlerësimit të secilit, bazuar në kontributet profesionale e politike. Ministria për marrëdhëniet me parlamentin, Elisa Spiropali, e pyetur për këtë tha se forumet e Partisë Socialiste nuk vendosin shkarkime, por saktojnë parimet. Ne nuk diskutojmë në këto forume për shkarkime dhe emërime, ka procedura ligjore se si zgjidhen drejtorët, ama ne vendosim parimet mbi të cilat ta duhet të zgjidhen dhe parimi është kontributi ndaj komunitetit dhe shërbimin ndaj qytetarëve të majtë dhe djathtë pa dallim. Një ditë më parë pati debate të forta në kryesinë e Partisë Socialiste në lidhje me situatën e krijuar në Shkodër. Burimet thanë se ka patur një përplasje mes kryeministrit Rama dhe Ditmir Bushatit, i larguar nga drejtimi i këtij qarku. Pak javë më parë, Bushati kërkoi të mos ketë shkarkime në masë në Shkodër, gjë që duket nuk u mor parasysh nga kryeministri. Nga Durrësi, ku sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste, Taulant Balla, mblodhi të njëjtën drejtuesit e Këshillit të Rajonit të Mesëm, ministre Spiropali shmangu përgjigjen direkte për qëndrimet e Bushatit. Nuk është ky vendi. Faleminderit. Veç Shkodrës në proces të riorganizimit do të kalojnë edhe qarqet e tjera të vendit. Vëmendja kryesore është tek ato bashki që u
orën nga e djathta, kryeministri dhe njëherë është kreu socialist, ka kërkuar që emërimet në këtë bashki të jenë shumë të kujdesshme. Partia Demokratike ka publikuar sot një tjetër dokument të marrë nga sistemi Teams që vërteton sipas saj se Agim Kajmaku, kryebashkiaku i Vorrës, është i njëjti person me Jorgo Toton arrestuar në Greqi. Kryetari i Bashkisë së Vorrës i konsideron të pavërteta akuzat e Partisë Demokratike se ka qenë ndaluar në Greqi, por Stelia Blu vazhdon që të publikojë materiale duke theksuar se Jorgo Toto, i ndaluar për falsifikim kartmonedash në vitin 2003, është pikërisht Kajmaku. Ky dokument i marrë nga sistemi i Teams, dokumenti numër 1, është me foton e Jorgo Totos në pasaportën me numër Z014 8497, me të cilën edhe është arrestuar. Dokumenti i dytë është po ashtu i nxjerrë nga sistemi Teams dhe tregon pasaportën me emrin Agim Kajmaku por me të njëjtën foto, si dhe Jorgo Toto në pasaportën me të cilën është arrestuar. Krahasimi i dy fotove, që janë të njëjtit person, vërteton se personi i kërkuar në emrin Jorgo Toto në fakt është Agim Kajmaku. Në deklaratën për media, Strazimiri theksoi se provat e paraqitura janë të pakontestueshme. Provat janë të pakontestueshme dhe Agim Kajmaku apo Jorgo Toto duhet largohet dhe të merret i pandehur për veprën e tij penale të kryer në shtetin grek dhe për veprën penale të mashtrimit në deklarimet e formularit dekriminalizimit të kryer në Shqipëri. Por ai nuk largohet sepse e mbron Edi Rama. Prokuroria disa ditë më parë ka kërkuar Agim Kajmakut shenjat e gishtërinjve për të verifikuar nëse Kajmaku ka qenë i ndaluar deri më tani, ndërsa kryebashkiaku ende nuk është paraqitur para akuzës. Disa muaj pasi zona e Krujës është kthyer në një problem për kultivimin e kanabisit, policia e shtetit ka organizuar një aksion antidrog duke vënë në prangë 19 persona të akuzuar për mbjellje hashashi. Në kërkim janë shpallur edhe 7 persona të tjerë, por megjithë 10 arrestimet e kryera, policia duket se nuk ka arritur të sekuestrojë as edhe 1 gram lëndë narkotike. Një operacion i gjerë i policisë së shtetit në Krujë duket se ka konfirmuar dyshimet e prokurorisë për zhvendosjen e parcelave me drogë në zonat malore larg vëmendjes uniformave blu. 19 persona u arrestuan dhe 7 të tjerë u shpallën në kërkim pas një hetimi të nisur 3 muaj më parë për kultivim kanabisi në zonat malore të Krujës. Policia e shtetit tha se nga tërësia veprimeve hetimore ka rezultuar se grupi kriminal ka kultivuar bimë narkotike në zonën e pullzuar të fshatrave Shkret, Mafsheq, Noj, Qafshtam, Picrag, Bred dhe Borizan në bashkinë e Krujës. Në këto zona në periudha të ndryshme janë gjetur dhe asgjësuar nga forcat e rendit kubik të kultivuar me fara kanabis dhe fidan të dyshuara narkotike kanabis sativa. Gjatë operacionit të policisë së shtetit janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale 33 aparate celular dhe një armë zjarri pistolet zhurmuese. Deklaratës së policisë i mungon sasia e drogës së kapur, ndërsa burimet thonë se në momentin e ndërhyrjes nuk është bërë e mundur të sekuestrohet lëndë narkotike. Megjithatë, burimet e policisë bën të ditur se të arrestuarit akuzohen për stasi droge dhe fidan kanabisit të sekuestruar më parë gjatë aksioneve ndëshkimi 1, 2, 3 e 4, ku janë arrestuar 27 persona dhe 2 janë shpallur në kërkim. Arrestimi 19 personave vjen vetëm pak javë pas alarmit të dhënë nga zëri i Amerikës dhe RAI 3 në lidhje me rikthimin e kultivimit të kanabisit në vend. Sipas të dhënave jo zyrtare të policisë, në zonën e Krujës sekuestrohen sasi të përditshme kanabisi, por në sasi të vogla, çka është bërë shkak për ndjekjen penale të zyrtarëve vendor, që kanë bashkëpunuar me kultivuesit dhe nuk kanë denoncuar parcelat me drogë. Një raport i prokurorisë së Krujës i publikuar më herët nga RTV-ora theksonte se strategjia e kultivuesve të lëndës narkotike ka ndryshuar pasi ata po përdorin parcela të vogla me numër të vogël bimësh në vende të fshehta, kryesisht larg qendrave të banuara, në mal ose në pyje, gjë që kërkon një mobilizim më të madh nga organet ligjzbatuese për kontrollin e territorit dhe parandalimin në kohë të përhapjes së kësaj vepre penale. Guardia di Finanza italiane ka sekuestruar mbi 200 kg marijuan dhe ka arrestuar një 29 vjeçar shqiptar i cili po përpiqej ta transportonte drogën me makinë. Sasia nëse do të hidhej në treg do të kushtonte mbi 1.2 milion euro. Gjetja e mbi 2 kuintal marijuan ka çuar në arrestimin e një shqiptari në qytetin italian të Bolonjës.
Sasia prej 208 kg lëndë narkotike po transportoi në automjetin e 29 vjeçarit shqiptar me inicialet NR. Mjeti i tij u pikastë njëjtën nga patrulla e skuadrës bolonjeze të antidrogës, teksa lëviste në autostradë. Autori refuzoi sinjalet e policisë për ndalesë dhe tentoi të shpëtojë ndjekjes, duke rritur shpejtësinë, por tentativa për arratisje zgjati vetëm pak kilometra. Gjatë kontrollit lënda narkotike u gjetë ndarë në qindra pako të vogla dhe estivuar brenda autoveturës. Sipas Guardia di Financës së Bolonjës, nëse sasia do të hidhej në treg do të kushtonte mbi 1.2 milion euro. 29 vjeçari shqiptar i arrestuar me akuzën e trafikimit të lëndëve narkotike është dërguar në burgun e Bolonjës dhe pritet të gjykohet. Shqipëria mbetet furnizuesi kryesor i lëndëve narkotike në Itali. Në vitin 2018 mbi 1900 shtetas shqiptar ranë në pranga me akuzën e trafikimit të drograve, duke transportuar një sasi totale prej 6.3 ton marijuan. Bandat shqiptare vitet e fundit po përfshihen gjithnjë më shumë në trafikun e kokainës nëpërmjet Spanjës e Holandës dhe më pas e shpërndajnë në të gjithë Italinë. Shtyhet afati për konsultimin e ligjit për faturat online pas shqetësimeve të biznesit se nuk ka kohë të mjaftueshme për njohjen e këtij sistemi. Gjatë një takimi konsultativ me biznesi, ministri Anila Denaj theksoi se për bizneset e vogla aplikacioni do të jetë falas. Bizneset do të kenë më shumë kohë që të njihen me kalimin e faturave online. Gjatë një takimi me bizneset, Ministria e Financave deklaroi se subjektet e vogla që do të kenë një xhiro deri në 2 milion lek do të përdorin një aplikacion falas si një mënyrë për të mos i rënduar. Afati për konsultimin e projektit të ri do të shtyhet me 2 javë. Marrjen e komenteve të projektligjit deri në datën 15 shtator, pasi kërkojmë vërtet që ky projektligj të diskutohet dhe të marrë parasysh të gjithë nevojat e biznesit dhe të grupeve të interesit. Sipas Denaj, vënia në funksion e këtij sistemi do të rrisë transparencën e transaksioneve. Të ketë një kontroll më të mirë të transaksioneve tregtare ndërmjet taksapaguesve, të ketë një kontroll më të mirë dhe monitorim të afateve të pagesave ndërmjet tatimpaguesve për shpejtimin dhe automatizimin e proceseve të biznesit. Shumë e rëndësishme është faturat online pritet të hyjnë në fuqi në janar të vitit të ardhshëm. Bashkia e Peqinit është në kolaps financiar. Prej 3 muajsh rreth 180 punonjës nuk marrin pagat pasi njësia vendore nuk ka më para. Kryebashkiaku i dal nga zgjedhjet e 30 qershorit fajson përgjendjen drejtuesit paraardhës që nuk mblodhen sipas tij të ardhurat. Bashkia e Peqinit është gati në kolaps financiar. Prej 3 muajsh administrata nuk ka marrë rrogën. Mësohet se janë rreth 180 punonjës që nuk janë paguar për punën e tyre, ndërsa shkaku lidhet me problemet financiare dhe mosmbledhja e të ardhurave nga vetë bashkia. Kjo situatë pranohet edhe nga kryebashkiaku Lorenz Tosku, i cili i kontaktuar nga Radio Televizioni Ora tha se problematika është e mbartur nga administrata e para zgjedhjeve të 30 qershorit. Ai thekson se po punohet për të gjetur një zgjidhje, por nuk është në gjendje të jap afate. Problematika është e mbartur. Unë mora detyrën vetëm më 7 gusht. Shpresoj që këtë çështje të marrë zgjidhje sa më parë. Kjo kërkon durim dhe mirëkuptim nga punonjësit. Duke parë gjendjen financiare të institucionit të pushtetit lokal, kryebashkiaku i Peqinit shton se është i vetëdijshëm se punonjësit rrogat e prapambetura nuk mund t'i marrë njëherësh, ndaj kërkon durim e mirëkuptim. Lorenz Tosku mori drejtimin e Peqinit në zgjedhjet e 30 qershorit, ndërsa në 4 vitet të fundit bashkia ishte drejtuar nga Sajmir Hasalla i PD-jus. Autoriteti Medias Audiovizive ka shtyr me 30 ditë fikjen e transmetimeve analoge për qarkun e Tiranës, Durrësit dhe të Vlorës. Bordi Amas ka vendosur që kalimi në platformën digjitale të nisë në fillim të muajit tetor. Në një deklaratë për mediat, kryetari Gentian Sala u kërkoi operatorëve që tregtojnë dekodera që t'japin informacion të plotë mbi sasinë që disponojnë, si edhe të marrin masa për mbulimin me sinjal të bashkisë së Himarës dhe të Sarandës. Qytetarët e Vlorës, Durrësit dhe Tiranës do të kenë mundësi të ndjekin transmetime televizive përmes platformave analoge edhe për një muaj tjetër. Bordi i Autoritetit të Medias Audiovizive ka vendosur në mënyrë unanime të shtyjë me 30 ditë fikjen e transmetimeve analoge në këto 3 qarqe. Në një deklaratë për mediat, kryetari Amas Gentian Sala tha se kalimi në platformën digjitale do të nisë në fillim të muajit tetor. Ka rezultuar që ende një numër shumë i lartë qytetarësh vazhdojnë të shikojnë në transmetimet analoge. Bordi i Amës ka vendosur shtyrjen e afatit të mbylljes transmetimeve analoge në qarqet Tiranë, Durrës, Vlorë me 30 ditë. Shtyrja me 4 javë do të krijojë mundësi qytetarëve të marrin masa.
Sala kërkoi nga operatorët ekonomik që të japin të dhëna për sasinë e dekoderave që disponojnë, si dhe të marrin masa për të mbuluar me sinjal bashkitë Saran dhe Himar. Pasi operatorët kryesorë, sidomos ato që kanë platforma audiovizive, nuk kanë dhënë informacion për sasinë e dekoderave mbas pyetjes që është bërë nga institucioni. Të marrin masat me njëhershme për shtrimin e infrastrukturës digjitale. Ky është një problem shumë thelbësor. Qarkun e Vlorës, 3 nga platformat nuk kanë sinjal në zonat mëdha urbane. Sala lajmëroi se Bordi Amas ka gati kërkesën ndaj qeverisë për ngritjen e Komitetit Ndërinstitucional të Punës, që do të ndjek procesin e digitalizimit pas shkrirjes së Ministrisë së Inovacionit.